Super. Mirë, në fakt, ne përmëndëm pak gjithë të piesën që ka të bëjmë me traditën, me fshatrat, me mënyrën se si, po themi, jetohet dhe punohet në të Korçë. Ajo që më ka bërë përshtypje mua, erën e fundit që kam qënë, kanë qënë të rinjtë. Duket si kur ka një jetë tjetër në Korçë, përveç serenatave, përveç piesës, po themi, klasike të mësuar, përveç... Duket si të rinjtë e Korçës kanë shumë botë, shumë interes, po edhe shumë alternativa dëfrimin. A kjo pjesa e rinis, ka ndo një fokus për pjesën e turizmit që po themi mund të mbledhe dhe të rinj dhe përveç, sepse kam përshtypjen që Korça karakterizohet nga një lloj turizmi familjar më tepër dhe këto fundjavë kanë kryesisht familjare. Rall Chef, koncerte totalisht rock që të marrë të rinjt apo gjëra pak më më rinore në aspektin e ka ndonjë gjë që është menduar në këtë aspekt? Shikoj, nëse flasim për zhvillimin e një lokaliteti, nuk mund të flasim vetëm për një drejtim zhvillimi, siç është turizmi. Dhe për Korçën, punën tonë deri tani, por sidomos dhe në vazhdim, do ta fokusojmë në tre drejtime të turizmi, patjetër zhvillimi i bujqësisë, sepse fusha e Korçës është e dyta më e madhe në Shqipëri dhe teknologjitë e informacionit, të cilat lidhen kryesisht me shtimin e aftësive të rinjve në teknologji, krijimin e mundësive për punësim për ta. Dhe sigurisht hapësira për t'i argëtuar deri në ndërtimin e një lagje për nomadët digital dhe të rinjtë të punësuar në fushën e teknologjive të informacionit, një lagje moderne, sepse veçanta e Korçës në fakt në këto vite nuk ka qenë thjesht shplurosja edhe ruajtja e traditës që Korça ka patur. Ne kemi ndërtuar Korçën e re dhe po përpiqemi të ndërtojmë element që edhe për fëmijët tan e bëjnë qytetin të dashur. Patjetër, nostalgjia e gjetjes rrugicave me kaldrëm, serenatave vlen për vizitorët, vlen për korçarët e larguar dhe për t'u kthyer. Patjetër. Ne jemi në vitin 2023 dhe patjetër edhe Korça duhet të ketë personalisht nuk shkojmë më të dëgjoj serenata. Në fakt shkojmë për të klubet e rockut ku ka çuna dhe goca që këndojnë muzikë live dhe që është vërtet shumë e bukur. Ne dhe është vërtet për festën e birës, që është festa më e madhe verore për Korçën dhe nga festat më të mëdha në Shqipëri, mbasi sollëm Argjiros vitin e kaluar edhe sollëm edhe sollët jot para të pastaj na erdhin në Tiranë. Si vjet jemi për shkakun, po e them për kuriozitet, duke negocuar me Black Eyed Peas, Will I Am, për të qenë në Korçë në ditët e festës të birës, si edhe La Bouche, Hadaway edhe Corona që do të jenë një nat dance. Pra, amfiteatri që unë përmënda do të jetë vendi ku nga viti i ardhshëm dhe në vazhdim do të organizohet edhe festa e birës, në përmasa shumë të mëdha dhe dedikuar turizmit, jo vetëm vizitorëve nga çdo cep i Shqipërisë, por edhe vizitorëve nga vendet e rajonit. Pra, do të arritim pak stekën për të rinjt.